Gjykata penale në Shkup ka liruar nga akuza ish drejtorin e doganave Dragan Daravelskin, në arsyetimin se vepra e tij është vjetërsuar. Këshilli gjykues në gjykatën penale ka marrë vendim për ndalimin e ndjekjes penale për Daravelskin, pasi vepra për shpërdorimin e detyrës zyrtare është vjetërsuar, me çka i hiqet dënimi prej 7 viteve burg. Pas kërkesës për përsëritjen e procedurës ndaj të akuzuarit Dragan Daravelski, parashtruar nga avokati i tij më 10 janar 2023 dhe me kërkesë të Këshillit Penal, u lejua përsëritja e procedurës dhe i njëjti vendim u vërtetua nga gjykata e apelit. Kryetari Këshillit Gjykues, pas shterjes së debatit, ka konstatuar se ka hyrë në fuqi vjetërsimi absolut i ndjekjes penale për një vepër të kryer në periudhën 2001-2002. Një muaj më parë, Dragan Daravelski doli nga burgu i Drizovës, ku u dërgua pas arrestimit në kufi. Lirimi nga burgu ishte pas vendimit të gjykatës penale për përsëritjen e procedurës, megjithse dihej se kjo nuk kuptonte vjetërsimin e lëndës. Daravelski u ndoq penalisht për keqpërdorim të pozitës dhe autoritetit zyrtar. Sipas akuzës, veprën penale ka kryer nga viti 1999 deri në vitin 2002. Kodi penal parashikon se për veprën penale mund të caktohet maksimumi 10 vjet burg. Vjetërsimi është në 20 vjet, pra në vitin 2022. Ish drejtori doganës Daravelski ka kaluar 20 vite në arrati jashtë Maqedonisë së Veriut, në Serbi ka marrë edhe në shtetësinë serbe. Ai kishte fletares ndërkombëtar dhe u arrestuar në vetkalimin kufitar Tavanoc.